Silvia, çfarë po të them? Po e mora, mora. Ndarjet duan një arsye që të jetë vërteta. Se pa arsye, lidhesh prap. Pa bam, bam bam bam. Lidheni ma, do me thënë. Tan tararan tan tan tan. Kjo është dyshimi i radhës. E, se prapë ke Selin ke për të kthy. Unë të kthehem. Ti ke për të kthy. E kam vonë bastin unë. E ka qitë që E ka bo publikisht ai. Bastin me Rogertin? Jo, jo, e ka bo publikisht. A publikisht. E ka bo publikisht bastin ai. Qitë që tavë, unë nuk kthehem. Ajo kam hyrë në autoban. Tu kthehet Selin? Kërko falje. Dëgjon Allah ka jetën e vet. Bëj çfarë doj. Kim po ti? Kthehet Selin të mirë. E gjitha ajo ja kam shpjeguar Po pra, po mu kthy Selin ti prapë e mirëpret. Unë kam hyrë në autoban. Me krahu hap. Po flisja, më tha e pa e pa në autoban. Po, edhe. Jo. Më shtyu pra dorë. Jo me krah hap. Me dorë? Po. Qysh? I bën me hangër, mëson si me i bë me hangër ky. Unë? Tana. Po, po. Unë kam 46 vjet, s'kam mësu, mëso kam për atë. Po, më erdhi këtu. O, ti, gome. Do të dallua nga mirë si viste që ai donte. Po, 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 po. Ja, po ta them unë, Goni. Gon. Për një njeri e kam mësu i gjonë. Pa atë gocën që kam shpi. Derisa të shohim një përballje tamam gjigante. Vezën e skuqme me salciçe. Sa ajo tanëve na sulet, na ofendon. Këtë jo. Kështu që ty nuk shkon diçka. Çfarë thotë? Derisa ta shoh, ti ke drejt me majt anën tane po edhe po s'ka si sulet. Me veten. Ja ta them unë. Me Arditin. Po e kam unë përgjigjen. Arditi është shoku joti. Po e kam unë përgjigjen se sa Me Inën, o zotri. Ina ka amanetet e kesit me ty. Kaq. Po e ma e do përgjigjen. Ne jena tanë bashkë kundrejt tyne, po ne nuk punojmë bashkë, nuk shkojmë mirë bashkë. Mirë, në rregull. Ti e di këtë gjë. Jo, po ti e di këtë gjë që do them unë. Tjetrin aq. Ti e di këtë gjë që do them unë. Kur e shohim holl holl. Shumë ngushtë se do. Të gjë ke keq apo? E di ky. Jo, shumë ngushtë ne po. Jo, jo, ai është ushtari im kamikaze, kam thonë unë, lënë atë pjesë tash. Tani, dëgjo këtu. Unë, ajo nuk më kthehet, mu them me ofendime, çfarë si ishte puna. Me zor kthehet valla, me zor pret. Ti ikin gimba, se s'mund ta S'kam fytyrë. S'mund ta presim besë. Ose të mërzitet do e presim. Ti po flet për mua apo për të? Për të dy ju. A jemi të dy. Po ndahet pra se unë jam këtu. Do mos krejt aty në sharjeve prapë. Keni dhe madje një distancë midis njëri tjetrit. Po normal. Kemi këtë kanalin e Suezit. Kanalin e Suezit mes. Po vlla kam dhënë tre hudra. Si si ke hëngër tre hudra? Tre tre i kam dhënë këtyne, i kam dhënë tre hudra këtyne. Po po. Mu hurdhën time e mori Kristi. Kristi se mori. E mori, e mori, ma mori mua. Selin e mori. Ma mori mu mër vlla. Se di ti. Se keni rujt atë hudër, ju jeni keq fare. Edhe herë, o urdhra. Ma mori pra, ma mori. Na më i thashë mere. Se tha Loja fillon dhe del me Kristin, duke mos e dhënë dorën, Kristi ik i pari. Fillo këtu, maro këtu. Kjo është fantazia vlla tani, menon unë erdha si ish i dashuri i Lornës. Të ishte Lorna akoma këtu duke lujt rolin, ç'a me thënë, po Lorna ishte aq e dashurume me ty, aq e dashurume, kështu, stratosferë! Lorna u dotën me Celinës, por bukuria e prishi, se Lornën e ka pa, e ka njoft nga jashtë, Filloi me Lornën e bukur nuk është, se sa Selin, edhe po rri me Selin. Unë 13 vjet Gjermani e paskam pa nga jashtë. Mos do i ikë prapë. Do zgjedhja edhe ty, por thash, s'du me u zënë me Kejsin se, sepse kisha respekt për te. E ke parasysh kur kryem Lorna para 14 vjetësh, nuk e di sa vjeç ishte. Prapë si të kuptu. Po mirë, ajo ka qenë gjimnaz. Personazh. Si ngjan më zotri.